një njohim e përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kosova feston sot 15 ditorin e pavarësisë. Shpallja e pavarësisë u bë më 17 shkurt të vitit 2008 në orën 15:39 minuta në kuvendin e Republikës Kosovës në Prishtinë, në një mbledhje të jashtëzakonshme ku merrnin pjesë 109 nga gjithsej 120 deputet. Kuvendi i Kosovës shpalli shtetin e pavarur sovran dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë Kosovës në atë kohë u bë nga kryeministri i atërshëm Hashim Thaçi. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që ben sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Ne, udhëheqësit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, në përmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë ishte kurorëzim një rrugtimi të gjatë të vështirë për qytetarët e Kosovës për vite me radhë. Ata vuajtën pasojat e pastrimit etnik nga regjimi serbi Slobodan Miloševićit, gjë e cila rezultoi në një luftë shlirimtare në vitet 1997-1999. Kosova feston 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Mes ndërtesës së kuvendit dhe qeverisë, presidenti Avjosa Osmani, kryetari i kuvendit Glaut Konjufska dhe kryeministri Albin Kurti morën pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit shtetëror në nder të 15 vjetorit të pavarësisë. Ngritja e flamurit shtetëror. Krerët shtetëror vendosën kurora me lule dhe tek monumenti të pagjeturve në sheshin Ibrahim Rugova. Në të ishte i pranishëm dhe presidenti Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, së bashku me kreun e shtetit shqiptar, homazhet vijuan në ndërim të veprimtarit Adem Demaçi. Në kuadër të 15 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se merita në këtë ditë të shënuar u takon qytetarëve. Shefi qeverisë në Prishtinë vlerësoi se në këtë përvjetor Kosova mburret me të drejtat që u jep pakicave etnike. Sipas tij, askund në Europë pakicat nuk kanë më shumë të drejta se në Kosovë. Pavarësia jonë është rezultat i historisë shekullore të Kosovës, si vend ku gjithmonë kanë jetuar krah për krah me shumicën shqiptare dhe në bashkëpunim me të komunitetet të feve dhe gjuhëve të ndryshme. Ne e dimë mirë ç'është bashkëjetesa, madje kemi histori të gjatë bashkëtese të suksesshme, të cilën e kanë dëmtuar vetëm ata që dëshirojnë të dominojnë, të sundojnë, të mbivendosin vullnetit të shumicës për pavarësi. Kurti ka veçuar dy përgjegjësi që duhet i kenë të qarta të gjithë shqiptarët e Kosovës. Të kemi parasysh gjithë një trashëgimin tonë, amanetet e gjeneratave që kanë dhënë gjakun e djersën për lirinë e Kosovës, edhe pse nuk kanë arritur ta shijojnë atë. Objektivi kryeministrit për 20 vjetorin e pavarësisë është për t'u dhënë më shumë mundësi të rinjve të qëndrojnë Kosovë. Në kuadër të 15 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, presidenti Avjosa Osmani publikoi një fotografi nga ceremonia ngritjes solemne të flamurit të Republikës së Kosovës, sipër saj ka shkruar se Republika e Kosovës është e përjetshme. Urimeve janë bashkuar dhe krerët e partive politike. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, u ka uruar qytetarëve 15 vjetorin e pavarësisë përmes një video bashkë me Endrit Thaçin, djalin e ish presidentit Hashim Thaçi. Jam këtu me Endrit Thaçin në ditën më të rëndësishme të shtetit tonë. Fillimisht, të gjithë qytetarëve të Kosovës, kudo që jeni, u uroj ditën e pavarësisë së shtetit tonë. Në videon e publikuar, Endriti tregon një detaj se sa vjeç ishte baba i tij kur Kosova shpalli pavarësinë nga Serbia. Babi në ditën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës ka qenë 39 vjeç. Me këtë rast dua t'ja uroj gjithë shqiptarëve ditën e pavarësisë së Kosovës. Ndërsa për kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, 17 shkurti është kulmimi i përpjekjeve të gjeneratave të tëra për liri, pavarësi e demokraci. Sot Shteti ynë i ri mbush 15 vjet. 17 shkurti ynë është kulmimi për pjekës e gjeneratave të tëra për liri, për pavarësi, për demokraci. Është arritja më madhe e jona pas një rrugëtimi sa krenar, aq edhe dëmshëm. Abdi Gjiku ndale edhe në rolin e presidentit Ibrahim Rugova, sakrificën e jasharve, sakrificën kolektive për këtë ditë të shënuar. Sot kujtojmë atin themeltar të Republikës Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, prirja cilit ishte udhërofem drejt shtetit tonë. Kujtojmë sakrificën e jasharëve, e gjithë heronjve të ushtrisë qlirimtare, rënë në altarin e lirisë. Kujtojmë dhe përpjekjen tonë kolektive, atë qëndresës e guximit, me cilën përpjekje do të mburren gjenerata që vijnë.
Në 15 vjetorin e pavarësisë përmes monumentit Njubor në qendër të Prishtinës, vjen dhe një mesazh i veçantë, jo një republikë coptume. Ideatori i këtij monumenti Fisnik Ismaili tha se mesazhi kryesor është për asociacionin, si dhe lidhet edhe me Ukrainën. Pamja si vjetshme është ndërruar dhe nga pozicioni i shkronjave, ku përmes lëvizjes së shkronjave N dhe O është dhënë një mesazh i fuqishëm politiku, thuhet, No New Broken Republic. Edhe politika shqiptare uron pavarësinë e Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama shpërndau në rrjetin social Facebook urimin për Kosovën. Ati është bashkuar dhe ministra e punëve të jashtme për Europën Olta Gjaçka, si dhe ministra e arsimit dhe sportit e Viskushi. Gjaçka e cilësoi ditën e sotme si një ditë për të ndier krenar për sa shumë është arritur në këto 15 vjet dhe për të kujtuar në nderim të gjithë ata që punuan dhe luftuan, duke sakrifikuar gjithçka për Kosovën e pavarur. Kushi nga ana e saj zgjodhi të uroj Kosovën me anë të disa punimeve të nxënësve në shkolla, të cilat do të jenë pjesë e ekspozitës së përbashkët në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Ndjehem krenare për mesazhet kuptim plot që përcjellin nxënësit tanë përmjet talentit të tyre dhe është detyra jone përbashkët që të ushqejmë tek ata ndjenja të atë dhe dashurisë, vëllazërisë dhe krenarisë kombëtare, gëzuar pavarësinë Kosovë uron ndër të tjera kushi. Lider botëror, partner dhe aleat të Kosovës janë bashkuar urimeve për ditën e pavarësisë. Krahas urimeve këto vit është theksuar dhe nevoja për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë në kuadër të planit të Bashkimit Evropian. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden thotë se ne mirpresim miratimin tuaj për propozimin e Bashkimit Evropian në normalizimin me synimin eventual të njohjes reciproke, i cili mund të ndihmojë të siguroj një të ardhme më paqësore dhe më me prosperitet për qytetarët të dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë. Mbreti britanik Charles III u shpreh se pres me padurim vazhdimin e miqësisë së ngrohtë dhe partneritetit të fortë mes dy vendeve tona, gjersa po përballemi me këto kohë sfiduese. Ndërsa por presidentin e Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier, nga dëshmëria e të dy palëve për një bashkëpunim konstruktiv dhe një bashkëtesë faqësore, mbetet esenciale për rrugën drejt Bashkimit Evropian. Për presidentin e Francës Emmanuel Macron, situata e re geopolitike e krijuar nga lufta e agresionit rus në Ukrainë ka bërë që Bashkimi Evropian të forcojë angazhimin e tij politik, ekonomik dhe të sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Nga ana e tij, presidenti i Italisë Sergio Mattarella në urimin e tij ndër të tjera thotë: "Konteksti aktual evropian e bën gjithnjë e më emergjente arritjen e një normalizimi të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë." Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Kosovës nga foltori e kuvendit sqaroi deputetët se deri më sot nuk kanë pranuar asnjë vendim në lidhje me çnjojen nga ndonjë shtet që kishte njohur më parë. Shefi i qeverisë në Prishtinë tha se trazimet në Kosovë vijnë vetëm pas deklaratave nga Beogradi. Deklarimet që bëhen në Beograd të zyrtarëve të caktuar ne nuk mund të influencojmë. Por kjo në aspektin zyrtar, ndërshtetror, protokollar, përbes nuk ka vlerë. Ndërsa nuk munguan dhe reagimet nga deputetja e PDK-s Ariana Mysliu Shoshi. Faleminderit kryetarun, prap nuk mora përgjigje nga kryeministri, fakt që e përsëriti vetëm por përgjigje nuk dha. Opozita në Kosovë shfrytëzoi dy vjetorin e krijimit të qeverisë për të listuar dështimet. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës tha se me këtë qeveri është prekur shteti ligjor përmes akteve të palishme. Qeveria Kurti ka instaluar realisht pasigurinë më të madhe që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Në këtë kohë është instaluar dhe është krijuar një pasiguri fillimisht tek qytetarët e Kosovës në raport me sigurinë juridike të secilit person që është administrator shtetënore. Ndërsa Kosova është vlerësuar më e varfër se 14 shkurti viti 2021. Qytetarët e Kosovës, duke humbur shpresën në këtë qeveri dhe në këtë institucione, kanë marrë rrugën e mërgimit, kanë marrë rrugën e ikjes që nga njerëzit që kërkojnë punë më thjeshta e për më keq, edhe një numër i madh i profesionistëve ndërveçanti në sektorin shëndetësor. Ishte Besnik Tahiri nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Komisioni Hetimor për Privatizime është kërkesa e deputetit të lëvizjes vetëvendosje Haki Abazi para seancës së Kuvendit të Kosovës. Në një konferencë për media e akuzoi sekretaren e vetëvendosjes Diona Mihali për bllokim të kësaj nisme. Nga shkurti i vitit kaluar kanë depozituar kërkesën për formimin e Komisionit Hetimor
për privatizim, është bllokuar nga Dejona Mihajli. Arsyeja pse po përmend me emër është sepse është dora, është mosha e kontrollit të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, duke mbi vendosur mbi vullnetin e secilit deputet, e cila vije pa asnjë legitimitet për mbrenda vendimarrjes në Lëvizjen Vetëvendosje. Ai listoi dhe disa nga dështimet sipas tij të qeverisë Kurti gjatë dy viteve të fundit të qeverisjes. Është dështimi në diplomaci, rrjedhimisht pozicionimi edhe i partnerëve strategjik e aliatëve strategjik kundër formës së udhëheqjes së dialogut dhe metodës me të cilën është vazhduar dialogu në dy vitet e fundit, që është plotësisht i njëjtë me atë se si është zhvilluar për 10 vite. Nuk munguan edhe kritikat për zhvillimet brenda partisë ku u konsiderua vrasja e plotë e demokracisë në Kosovë, lënia jashtë e aktivistëve të kamoçëm të vetëvendosjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërthirrje Serbisë dhe Kosovës të arrijnë marrëveshje për çështje të rëndësishme. Në letrën e urimit të sekretarit amerikan të shtetit, Antony Blinken, i ka shkruar letër urimi për ditën e shtetësisë së Serbisë presidentit të këtij shteti Aleksandar Vučić. Në letrën e publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, kryediplomati nga Washingtoni mes të tjera që ja përmend presidentit në Beograd, u i din me Kosovën, jam i bindur se normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës do të sjellë siguri dhe prosperitet për Serbinë dhe të gjithë qytetarët e Ballkanit Perëndimor. Sigurisht liderët serb dhe kosovar do të bëjnë kompromise të vështira për të arritur këto qëllime, por shpërblimet për popullin serb dhe gjithë rajonin do të jenë të mëdha, thot Blinken. Urimeve i është bashkuar edhe presidenti i SBA-s Joe Biden. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë ndryshuar pozicionin se e përket njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Apeli vjen përmes një zëdhënësi të Departamentit Amerikan të Shtetit. Në përgjigje për Radio Europa Lirë, është thënë se Shtetet e Bashkuara e mbështesin plotësisht dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Kosovës dhe Serbisë, përmes së cilit synohet të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse me qëllim përfundimtar njohje reciproke. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti konfirmoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë partner në shtet ndërtimi demokratik dhe për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Në këtë mënyrë reagoi shefi qeverisë në Prishtinë pas letrës së dërguar nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken dhe i presidentit të Serbisë. Kryeministri po ashtu për serbët lokal, tha se kanë takime të vazhdueshme me ta për t'i dëgjuar rallet e tyre. Dialogu me serbët lokal është i përditshëm, përgjithsisht jo publik, dhe vizitat në terren dhe pritjet e tyre në ministri dhe kryeministri janë të rregullta. Ne takojmë me ta për rallet e tyre, që janë të aspektit social dhe ekonomik, por dhe të drejtësisë dhe të qasjes së kollajshmit në institucionet e vendit tonë, ta Kurti përpara gazetarëve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi në kuvend se nuk pranon një dialog që nuk përmban njohjen e ndërsjellët. Dialog për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes, pra jo dialog për dialog, jo dialog për thjesht menaxhim krize. Në takimin e datës 18 gusht, ja bëra të qartë përfaqësuesit të lartë Borrell dhe presidentit Vučić që Kosova nuk do të pranoj më një dialog që nuk është për një marrëveshje përfundimtare mbi njohjen e ndërsjellët. Edhe pse takimi përfundoi pa një rezultat specifik në planin bilateral, ai e dha efektin e tij të menjëhershëm. Ai ka thënë se asociacioni i komunave me shumicë serbe pranohet vetëm me 6 kushte të cilat janë paraqitur në seancën e kaluar dhe se qeveria e Kosovës e ka ndërtuar qasjen e saj strategjike përballë dialogut me Serbinë të lehtësuar nga BE-ja mbi bazën e dy qëllimeve fillestare. Kryeministri i Kosovës vlerëson konceptet universale të marrëveshjes së paktit franko-gjerman si rrugëzgjidhje për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në intervistë televizive Albin Kurti tha se marrëveshja propozuar nga Bashkimi Evropian nuk është finale dhe se emërtimi më i ri është propozim fillestar. Propozimi i Bashkimit Evropian është një bazë mirë për diskutimet e mëtejshme dhe platformë solide për të mos shkuar pas. Për numrin 1 të qeverisë Kosovës, Serbia do kthim pas Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë seancës të së martës ku diskutua për dialogun ka thënë se sekuencimi është i negociueshëm, por sipas tij duhet të hapen fillimisht bisedimet. Unë jam interesuar sa më shpejt aq më mirë, por nuk varet vetëm prej meje, por dhe nga pala tjetër dhe sidomos varet nga letësuesit, u shpreh ndër të tjera Kurti. Sipas tij duhet krijuar imunitet shtetëror, pasi s'ka garanci që dhe pas njohjes se Serbia nuk vazhdon me destruktivitet.
Kryeministri i Kosovës ka treguar kronologjinë e ngjarjeve që dërguan deri tek propozimi i fundit franko-gjerman. Albin Kurti tha se SHBA e përkrah këtë plan bashkë me shtetet e tjera perëndimore. Sipas tij duhet të diskutohet ende për propozimin dhe se ai nuk është final pasi dallon nga marrëveshja mes dy Gjermanive të vitit 1972. Nuk është finale, andaj po them, është më tepër një marrëveshje bazike e cila po bën një marrëveshje mes dy palëve, por jo të plot. Kreu ekzekutivit foli edhe për ecurinë e propozimit, ku parimisht tha se diplomatët ishin më të hapur për kompromise, ndërsa së fundmi është kthyer në formatin merre ose lëre. Të mbyllur, arrogant dhe të papërgjeshëm e ka komentuar kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës sjelljen e qeverisë Kurti për zhvillimin e bisedimeve me Serbinë. Duke mos koordinuar malat asnjë veprim tonin në përballje me Serbinë, e më pas duke rënë groskën e kundërshtarëve tonë historik që synonin destabilizimin e veriut të Kosovës. Dhe sepse nuk u koordinuam në emër të sovranitetit dhe dinitetit, ne jemi tash e sa muaj me më pak sovranitet në pjesë të territorit të Kosovës. Lumir Abdixhiku përmendi edhe programin e qeverisë së Kurtit në të cilën flitet për bashkëpunimin me opozitën, por që sipas tij Kurti ka bërë krejt të kundërtën. Jo vetëm që nuk ka arritur të shtyje asnjë kapitull të ri nga platforma e tij dialoguese. Jo vetëm që s'ka arritur të ketë më shumë sovranitet veri, por tani ka vënë vendet dhe në zgjidhje të vështirë mes mos koordinimit me aliat e izolimit të vendit dhe rrugtimit pafund në dialog nëpërmjet një marrëveshje bazë. Shpërdorim më të madhë mundësisë historike që Kosova kishte përpara nuk ka mundur t'i bëj askush në dialog. Ndërsa ish ministri jashtëm dhe nënkryetari kuvendit të Kosovës nga radhët e PDK-s, Enver Hoxha shprehu shqetësimin se ecuria e negociatave mund të zgjatet deri në 2030-ën. Se zoti Kurti ka negociuar pa strategji, ju s'keni pa strategji këtë guvern. Pa platformë, ju s'keni pa platformë këtë guvern. Ju dini sa ka qenë VV-a në opozitë, hatë 12 pika, hatë 14 pika, si të Hasan Prishtinës e kanë pasë platforma, si keni pa këtu në Kuvend të Kosovës. Pa konsenzus të mrendshëm, pa koordinim të jashtëm, ka qenë amator në një avantur të rëzikshme politike. Unë mendoj që se si o si e zoti Kurti dhe me tash, ja ka siguru një fitore diplomatike Serbisë para së mbulle tavolinë. Si pas ti, dialogu jo vetëm që ka degraduar, por ka dalë edhe nga binarë të saj. Në pikpamjen tonë, dialogu jo vetëm që ka devijuar, degraduar, por ka dalë prej binarëve në cilë ka qenë vendosur deri me tash. Tashun e di që kur jenë e opozit, folë në emet asaj se qka është e drejt, ku jenë e qeveri, e prezenton ato se qfar është e mundshme. Dhe gjovat me vëmendje kryeministin dhe i kam lezu këtë realist të mundshme të real politikës. Lidhja Demokratike e Kosovës akuzon qeverinë se ka mashtruar qytetarët. Sipas kësaj partie, lëvizja vetëvendosje kishte premtuar reciprocitet me Serbinë, ndërsa realiteti tregoi se ka pasur rekord të importit nga ky vend. Sipas LDK-s, vlera e importeve për një vit ka shkuar në 371 milion euro. Kosova meriton më mirë, thuaj në reagimin e LDK-s. Pas takimit me zyrtarin e NATO-s, Vučić i kërkon Prishtinës të formojë asociacionin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se është e nevojshme që Prishtina ta përmbushë detyrimin për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe të ndërmarrë në shkrimin e marrëveshjes së Brukselit 10 vjet më parë. Këto komente kreu i shtetit serb i bëri pas një takimi që pati me zëvendës sekretarin e përgjithshëm për çështje politike dhe politikat e sigurisë. Sipas njoftimit, zyrtari i lartë i Aleancës Veri Atlantike tha se NATO ia mbështet dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Moska konfirmon mbështetjen për Beogradin në çështjen e Kosovës. Presidenti rus Vladimir Putin i ka ofruar për krajo homologut e tij serb Aleksandar Vučić. Këtë mbështetje kreu i shtetit rus i ofroi Vučićit përmes një letre urimi për ditën e shtetësisë së Serbisë. Serbia është një partner i rëndësishëm dhe i besueshëm i Rusisë. Ne vlerësojmë shumë kursin e balancuar të politikës së jashtme, të ndjekur nga Beogradi në rrethanat aktuale komplekse ndërkombëtare. Ne mbështesim përpjekjet tuaja që synojnë mbrojtjen e integritetit territorial të vendit dhe zgjidhjen e çështjes Kosovës, thuaj në letrën e shefit të Kremlinit bën të ditur presidenca serbe. Ekonomi. Nënshkruajnë marrëveshjet për mbështetje në vlerë prej 1.2 milion euro të 19 kuzhinave popullore. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve për të tretën herë radhasi po mbështet financiarisht organizatat jo qeveritare që ofrojnë shërbime të kuzhinave popullore. Ky aktivitet realizohet në kuadër të masës 3.4 të pakës së ringjalljes ekonomike dhe parashen mbështetjen e 19 organizatave humanitare me 1.2 milion euro, të cilat më pas do të shkojnë për familjet në nevojë. Ministri Murati vlerësoi bashkëpunimin e
britanishëm e organizatat humanitare, duke thënë se masa 3.4 fillimisht është pilotuar për të parë nëse organizatat humanitare ka nevojë për mbështetje nga shteti dhe si rezultati i bashkëpunimit të suksesshëm që kemi pasur deri më tani, edhe këtë vit po zgjasim dorën në shtetit e familjet që kanë më shumë nevojë. Ministria e Financave përmes 39 organizatave jo qeveritare partnere financoi blerjen e afro 35.000 pakove ushqimore, të cilat organizatat i shpërndan tek familjet më në nevojë në të gjitha komunat e Kosovës. Këshilli Gjyqësor i Kosovës i kërkon zyrtarisht Institutit të Avokatit të Popullit të ankimoj në gjykatën kushtetuese ligjin për pagat në sektorin publik. Këshilli gjykon se ky ligj bie në kundërshtim me kushtetuton, ligjin dhe gjykatat, rekomandimet e Këshillit të Evropës mbi pavarësinë e gjyqësorit, opinionin e Këshillit Konsultativ të Gjyqtarëve Evropian dhe aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Ligji i pagave u miratua në fund të vitit të shkuar. Blera e koeficientit prej 105 euro u caktua në javën e dytë të shkurtit, me miratimin e ndryshimeve në buxhet. Në këtë ligj, paga më e lartë do të jetë rreth 1.900 euro, ajo e presidentit. Deri më sot janë mbi 15 sindikata e institucione që janë ankimuar tek avokati i popullit për ligjin e pagave. Krerët më të lartë të shtetit në Kosovë, presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kujtuan forcës policore të tregojnë profesionalizëm dhe përkushtim pasi uniformën e tyre nuk e përfaqëson, pasi uniforma e tyre përfaqëson shtetin e Kosovës. Thirrja e Osmanit është për garantuar një shoqëri të sigurt, të barabartë, të drejtë. Të nderuar kadet, ju duhet të jeni krenar me uniformën që keni veshur, të përgjegjshëm dhe të vetdijshëm, se përpara keni edhe sfida të shumta që duhet adresuar. Ju takon se cilit në mënyrën e vetë të punoni në një për një shoqëri të sigurt, të barabart e të drejt. Kam besimin e fuqishëm se do t'i qasin e detyrave tuaja me seriozitet, mendje të hapur e përkushtim ndaj shërbimit me nderë, respekt dhe llogaridhënie. Ndërsa Albin Kurti kërkoi përgjegjësi dhe ndershmëri se do të mbrojt integriteti territorial i Kosovës. Sot betoheni se do t'i shërbeni vendit me profesionalizëm, përgjegjësi e ndërshmëri, se do të mbroni sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës Kosovës, se do të punoni me interes të të gjithë qytetarëve pa dallim etnie, gjinie apo religjion. Kryeministri kujtoi forcave të rendit se pavarësia e Kosovës është e themeluar mbi flimin e dëshmorëve. Apeli vjen në kuadër të diplomimit të gjeneratës së 57 të policisë. Vendi ynë e gëzon lirin falë sakrificës e shumë brezave që luftuan e ufliuan për të, që punuan e kontribuan për të. Sociale. Ligji për shëndetësisë së bashku me atë për sigurime shëndetësore pritet të jenë themelet kryesore të reformës në sistemin e shëndetësisë në Kosovë. Objektivi u prezantua nga Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar për Shëndetësi. Masat dhe veprime strategjike që do të ndërmarrim janë përfundimi i ligjit për shëndetësi dhe përfshir reformën institucionale që buron nga fillim, miratimin e ligjit për sigurime shëndetësore dhe reformimi i plotë dhe gjithanshëm i veprimtarisë së fondit të sigurimeve shëndetësore. Gjatë vitit 2022 ka vijuar punën në pregaditjen dhe finalizimin e listës së re të barnave esenciale me pregaditjet për sistemin informativ shëndetësor dhe udhërëfysin klinik. Si pas Ministrit, prioritet janë dhe sigurimi profesionistëve shëndetësor në fushat deficitare, zvoglimi i listave të pritjes, kontrolli i sigurisë së barnave dhe mbikëqyrja e institucioneve private për shërbimet që ofrojnë. Vitia po ashtu ka bërë të ditur se këtë vit planifikohet hapja e konkursit të ri për specializantët. Hapja e konkursit të ri me standarde të reja për specializantët, afrimi i profesionistëve nga mërgata, rajoni dhe të huaj sipas fushave në nevojë. Ministri i Shëndetësisë i Kosovës Arben Vitia sqaron se është pallur i pafajshëm nga Agjencia kundër korrupsionit pas dyshimeve për konflikt interesi. Në raportimin e tij përpara anëtarëve të Komisionit për Shëndetësi në Kuvendin e Kosovës, Vitia deklaroi se është e vërtetë që ka mbajtur pozicion në institucion shëndetësor privat vitin e kaluar pas dorëheqjes nga pozita e ministrit, por ka theksuar se nuk ka qenë asnjëherë drejtori i spitalit, siç është raportuar në media. Ai ka paralajmëruar padindaj disa personave që kanë deklaruar të pavërteta. Në klinikën e kardiologjisë në shërbimin spitalor Klinik Universitar të Kosovës kryet për herë të parë një ndërhyrje e rrallë në zemër. Përfituesin ishte djalë 37 vjeçar. Për herë të parë realizua me sukses ablacioni radiofrekuenti takikardis ventrikulare idiopatike të ventrikulit të majtë me qase arteriale thuhet në njoftim.
E të thuhet se klinika e kardiologjisë vazhdon të zgjeroj gamën e shërbimeve me ndërhyrjen e fushën e çrregullimeve të ritmit me metodologji bashkohore. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.